Me një vendim të qeverisë shqiptare, janë kthyer në adhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës eshtrat e Mithat Frashërit, një personalitet i shquar për çështjen kombëtare. Pas mbrojtjes, arkivoli u vendos në hollin e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, ku personalitete të botës akademike, të kulturës dhe politikës bën homazhe në nderim të tij. Ceremonia Rivarrimit u bë pranë varrezave monumentale të vëllezërve Frashëri në parkun e qytetit në Tiranë. Mithat Frashëri ka bashkëkryesuar Kongresin Alfabetit, është nënshkruar si aktit të pavarësisë së shtetit shqiptar, ishte antar i qeverisë së parë të Ismail Qemalit, një studiues dhe kolos i letrave dhe kryetar i ballit kombëtar.